Ato të ndodhë ndryshimi në 25 prill, tradita e sukseshme e parashikimeve të sakta të Antonio Notos në radio-televizionin Ora mbi votën e shqiptarve, rikthehet në vitin e 13. Në 23 shkurt, ora 21, live në radio-televizionin Ora në live stream dhe Radio Ora News 96.7 MHz, Notos Sondagji prezanton sondajin e dytë në nivel kombëtar mbi votën e shqiptarve. Nëse zgjedhjet do të zhvilloheshin sot, kush do t'i fitonte? Opozita e Bashkuar apo Partia Socialiste? A e duan shqiptarët ndryshimin, sa prej tyre janë ende të pavendosur? Çfarë shqetëson sot më shumë shqiptarët? Sa ka ndikuar mënyra e menaxhimit të pandemisë në vendimin për votën? Përpos sondazhit të dytë kombëtar do të shpallen edhe projeksionet e votës për dy qarqe të rëndësishme dhe përcaktuese. Pas Tiranës e Durrësit, çfarë drejtimi do të marrë Shkodra dhe Elbasani? Në Tempora, Sonila Meço, të martën e 23 shkurtit, mirëpret Antonio Noton dhe analistët Artan Hoxha, Dritan Hila, Agron Gjekmarkaj dhe Aleksandër Qipa në sondazhin e dytë për zgjedhjet e 25 prillit. Kush fiton?